Marveshje politike për reformën zgjedhore mund të lërë hapsira për të dëshiruar, por presidenti Ilir Meta thot se duhet që të përmbyllet sa më parë. Unë uroj që palët të qëndrojnë në marveshje si kanë nënshkruar, e cila pa dyshim që mund të lërë mjaft për dëshiruar në përmbajtjen e saj, për ne dim që jemi në një situatë kritike të imosbesimi të thellë dhe të problemeve serioze të legitimitetit të institucione dhe në ratë parë të vetë të kuvëndit Shqipëris. Edhe njëherë, aja apeloj që dy palet politike ta marin seriosisht çështjen e reformës. Është koha për të kuptuar seriosisht të gjitha këto shqetësime që vinë nga partnerat tanë europian, të cilët kanë bërë përpjeket më të mëdha për ta lënë derën të hapur për Shqipërinë, por në rast se dera do të mbyllet, gjithë shqiptarët besoj da kenë të qartë se kush e ka përgjegjësinë për këtë çështje. Edhe vetë kryeministri ka shprehur rezerva lidhur me reformën zgjedhore, duke mos e quajtur të tillë, por një përpjekje për të përfshirë opozitën në proces. Kjo kreu të shtetit i kujtoi ish presidentin Ramiz Alia. Kur dëgjoj deklaratat tilla, nuk më mbetet gjë tjetër veçse të kem pak nostalgji për ish presidentin komunist Ramiz Alia, i cili i shtyu zgjedhjet në vitin 91 për t'i dhënë mundësi opozitës që të merrte pjesë në zgjedhje. Duke komentuar diskutimin në Parlamentin Evropian mbi plotësimin e 15 kushteve përpara konferencës së parë ndërqeveritare, kreu i shtetit bëri thirrje për përmbushje urgjente të kërkesave europiane në mënyrë që të mos ketë hapa pas në këtë proces. Duhet urgjentisht të përmbushen në mënyrë që vendit ketë një mundësi reale në një të ardhmen të shpejtë të hedhë hap pozitiv përpara. Përndryshe, me metodologjinë e re të miratuar nga Bashkimi Evropian, pas insistimit të Francës, rrezikojmë që jo të mbetemi në vend, por të kthehemi pas. Presoj të ketë reflektim, të ketë përgjegjshmëri dhe të ecet sa më shpejt në këtë drejtim. Të hënën presidenti do të ketë takimin e parë zyrtar me kryenegociatorin për integrimin, Zef Mazi, me të cilin tha se do të diskutohet për përmbushjen e 15 kushteve të Brukselit.